E rikthyer në studio dhe këtë herë do të flasim me një nga futbollistët. Mund ta quaj ish futbollistin e Tiranës tashmë Kristal Abazajn, i cili do të na flasë kështu dhe për kombëtarin shqiptare. Përshëndetje Kristal. Përshëndetje Rsiana. Me bluna që ngeveshur të sot. Po, bluja është ngjyra ime e preferuar. Faleminderit një herë që pranove ftesën. Kristal, dua të nisë këtë intervistë duke folur kështu për kombëtaren shqiptare. Si një nga ish lojtarët e kombëtarës shqiptare, doja të merra një mendim se si e pret ndeshjen përballë Italisë dhe çfarë pret nga kombëtarja në këtë European. Normalisht është një ndeshje e vështirë, pasi luajmë me një kundërshtar shumë fort, me një kundërshtar siç është Italia që s'ka nevojë për shumë koment. Por besoj te forca e grupit, besoj te luaja që kanë treguar shumë në pushën e lojës ndeshjes që kemi bërë në kualifikues, ka qenë çdo gjë okay. Dhe pse jo, nuk është më Italia frikshme që ka qenë dikur, pasi drejtarët e ekipit kombëtar Shqipërisë luajnë ekipe shumë të forta dhe luajnë kampionate shumë të forta. Dhe pse jo? Mendon se mund t'i marrim ndonjë pikë Italisë nesër të shtunën ndjes? Siç e thash, asgjë s'është e pamundur. Lojtarët kanë cilësi, diçka e kanë treguar edhe gjatë ndeshjeve eliminatore. Grupi është bashkë, gjë e rëndësishme është dhe forca është që janë gjithë bashkë, janë grup, edhe kjo është gjë më e mirë në çdo ekip. Besimi është, cilësia është, pse jo? E qartë, kemi rënë në një grup shumë të vështirë, siç e dini dhe ju tashmë, me Spanjën, Kroacinë dhe Italinë. Deri në çfarë vendi mund ta rendisësh Shqipërinë për të kaluar në një tjetër fazë, nëse ne do mund të kalojmë? Normalisht, grupi ka ra grupi vështirë, të jemi realist, Kroacia është në kampione, Spanja dihet që futbolli prodhon, por si që thash, nuk është se e shof diçka të pamundur, pasi unë personalisht, si futbolist, kam shumë besim edhe duke parë dhe cilësit e shokve të ekipit që janë aty, duke parë çdo gjë, besimi, motivimi, stadiumi që dihet plot me shqiptarë është një shtys akoma shumë më madhe. Besoj që si me Italinë edhe me Kroacinë kemi shanset tona, pasaj me Spanjën mund ta veçoj pak më shumë në këto ekipe, pasi dihet që ka kualitet shumë herë më shumë, edhe është një futboll që ka një futboll shumë pasur si Italia. Por shpresojmë dhe kam shumë besim te ekipi. Kristal, me cilët nga ndihmët e kombëtares ke komunikuar këto ditë, nëse mund na thuash diçka? Po, që kam komunikuar, tiem realist kam komunikuar me Rej Manajn para 4-5 ditësh. Jemi në kontakt edhe me çmendë të tjerë her pas here. Si ndihen ato, çfarë thon? Bën me gjë. Formalisht shikoj se në këto janë ndeshje, sidomos kur janë këto nivel kaq të lartë, këto janë ndeshje që do zgjasin kujtime për gjithë jetën dhe do kujtosh si një eksperiencë mjaft bukur. Nuk ka rëndësi se si do dalim nga ty, duhet ndjehemi krenar që jemi pjesë e një kampionati evropian. Që gjë është diçka që do na shërojë gjithë jetën me kujtime. Mirë, unë dua të lë pak me një anë kombëtaren dhe të flasim pak për Kristal Abazaj. Pas 2 vitesh largohesh kështu nga Tirana. Më thuaj një herë si do e përkufizosh këto 2 vite që ke luajtur te Tirana? Tirana, unë kam pas dëshirë personale, dëshirë familjes time që unë një ditë isha pjesë ekipit të Tiranës. Gjëja ndodhi që erdha pak më herët se që imagjinoja, për shkak edhe shumë tretana dhe jo dëmtime të gjërat që ndodhon gjatë rrugës. Jam krenar për atë që kam dhënë për ekipin e Tiranës. Normalisht kam dhënë 120% e vetja ime plus që kam qenë tifoz po dhe si futbollist. Gjërat nuk shkuan si ne i kishim menduar dhe për atë që unë erdha bësha pjesë e Tiranës për dal kampion. Por ndihem krenar që të paktën titull nuk fituam, por nga vetja ime jam në rregull, jam dhënë 120%. Mirë, çfarë marrëdhënies mban Kristali tashmë me stafin e Tiranës pas kësaj shkëputje dhe me lojtarët që të cilët pothuajse gjysma janë shpërndarë tashmë? Po, marrëdhënie kam marrëdhënie korrekte, marrëdhënie pune. Normalisht shumicën e çunave i kam shok, i kam miq, edhe misia vazhdon, edhe pse unë jam pjesë e ekipit të Tiranës. Respekti ngelet si me drejtuesit e Tiranës, sepse ata e dinë që të paktën shpresoj ta dinë që unë kam maksimumin edhe gjithmonë dhem tifozit Tiranës, se kupton, jam si jam pjesë e Tiranës. Por gjë është rëndësishme që kam njohur në Tiranë bashkëtar të mi që e shoh që mund të kemi shoqëri dhe jashtë futbollit dhe kjo merr diçka pozitive. E qartë, ku do ta shohim Kristal Abazajn tani? Ti me sinqert, e parë që më është bërë që ke tim duket. Kështu që do ma thuash tani, taksirati jot. Po si që di njerëz ngushtë të rrethit tim, un kam ja 4-5 ditë që kam firmuar si kontratë në Turqi për 2 vjet.
për 2 vitet e ardhshme. Edhe shpresoj që gjërat shkojnë mirë edhe të arrijmë ato qëllimet që kemi. Në Turqi po me kë? Këtë duam të dimë edhe tifozët. Me Keçiren Guxhun, është një ekip mjaft solid, një ekip me plane shumë serioze, edhe ekipi është bërë me shumë seriozitet nga ana e presidentit, kanë investuar goxha edhe shpresoj që sa do të pak me eksperiencën time që kam aty, se kam luajtur diku te 3 vjet. Shpresoj që dhonë të ndihmoj ato dhe të justifikoj ato shifra që ato kanë paguajtur për mua. E qartë. Mirë Kristal, unë turoj vërtet shumë suksese tashmë në Turqi dhe pse jo, të shohim dhe te kombëtarja tashmë. Faleminderit shumë për ndihmën e kënaqësi. Faleminderit, kënaqësia imja. Mirëpafshim. Çfarë?